Gorbachev nga spitali kundër luftës nukleare, Nobelisti Muratov i friksuar se dikush do të vërë dorë tek butoni kuq i bombës bërthamore. Gazetari i çmimit Nobel për paqe Muratov është takuar me Gorbachevin i cili ka kërkuar të bëjë çfarë të mundet për të ndaluar Putinin. Udhëheqësi i fundit i Bashkimit Sovjetik është në klinik, por ai konfirmoi kryeredaktorit të Novaja Gazeta se për shkallëzim i bërthamor i kërcënuar nga kreu i Kremlinit duhet të shmanget. Laurenti i çmimit Nobel për paqe Dimitri Muratov, kryeredaktori i gazetës së pavarur ruse Novaja Gazeta, tha se kishte vizituar Mikhail Gorbachev, presidentin e fundit të Bashkimit Sovjetik, i cili dje mbushi 91 vjeç në spital. Ai nuk është mirë, ka thënë gazetari rus gjatë seancës së tij në videokonferencë në Komitetin e të Drejtave të Njeriut të Parlamentit Evropian. Por ai konfirmoi se duhet bërë gjithçka që është e mundur për të parandaluar kërcënimin e luftës bërthamore, një mundësi që u bë reale pas fjalëve të Putinit. Kam frikë se dikush në Kremlin hertavon do të tundohet të shtyp butonin e kuq, shtoi Muratov. Sipas gazetarit, propaganda ruse nuk po funksionon dhe njerëzit nuk po përgjigjen siç pritej. Nuk po përgjigjen siç pritej për popullin. Unë nuk mund të flas për të gjithë popullin, por ne e dim se 70% nuk e miratojnë të luftë dhe janë gjithashtu 70% ata që mbështesin presidentin Putin. Nuk e di se si mund të pajtojnë këto shifra, por kjo pjesë e qytetarëve është kundër luftës, kundër propagandës, ka thënë ai. Për më tepër, shumë rusë kanë shumë lidhje në Ukrainë, rrënjë të afërm. Shumë nona të moshës për të bashkuar me ushtrinë janë të shokuara kur e din se fëmijët e tyre do të duhet të luftojnë vetëm sepse dikush ka dhënë urdhrin. Nuk ka asnjë justifikim për këtë urdhër, ka theksuar ai. Lidhur me diskriminimin në Rusi për faktin se Ukraina është një shtet nazift, Muratov kujtoi se presidenti Vladimir Zelenski është hebre dhe se humbjet ukrainase në luftën e dytë botërore ishin në 8 milion. Po besoni, asnjë sondazh të mbështetur nga shteti rus, njerëzit në Rusi janë kundër luftës dhe nuk e duan atë. Mos i ngatroni rusët me fuqitë që filloi këtë vrasje, tha ai në apelin e tij.